Kështu, kush e ka rreh atë? Ai thot më falë Xhemal. Si ka mundësi? Po po Çka ka pas me mua, Po jo? ti shpati me Suadin në plak. Ku di gjën që pas e pas me mua jo? A ka pas asë emri me mua jo pse thot fal? Kjo thot ka më falë Xhemal për të. Oh. Allah, pas e rreh. Ka bonë valla, si jam? Mirë si kalove. Jemi si kaloti, mira. Gjynaf çupa, gjynaf çupa. Fal, po më ka Xhemal e ka pas. Unë story ton jam da pa unë o zemra. Qa ke thonë ti o Kris, qa modi thu? E, po qa Xhemal e ka pas fjalën? Ego ti, o ti fuego, o qifshar për transvestit. I këdi si qiva motën. Ja, ja, pjedhra për mashkull. Me emër femne, shumë me foto femne. O fere, po kush e ka rrafta, femna apo burra çakën? Se s'pa e mor vesh. Femna duken, o vlla. Po pra za femnash. E pas ka edhe moderatori, o vlla, moderatori, qa ki bo këtë gjana, o vlla, ka i ki mor? Pas ka edhe moderatori. O moderator, po qa na fut në asë emrikot? Po di unë pas në rresu adën, o vlla. Çfarë thua? Pa e, bu. Pa e kanë rraf keq apo? Po di unë duket në tokë është ka rravit me. Ai moderatori, o moderator, po qa na bën na fut në asë emrikot? Po marrë solla shi E Muhammed. kanë e kanë story e kanë story Xhemalit në Instagram. Po qa ki bo, o vlla, o moderator? E kanë edhe e ka edhe në Instagram. e? Ja. Po e ka hedh Xhemali. Jo, ka hedhë moderatori. Bro, po kam qenë like. Hiqja, hiqja se gjynaf për zotin, hiqja E fare. menaxhon, e menaxhon ai. A s'ka gjyna plak, ku vajt i garam qa. Mos hyn hak njerëzve. Po hiqja video mari. Po merrem edhe me burron ju shkërdhefsha motrat. Sa të kem mundësi merrem. Hajtë mos na hani karën ju, se s'jam morë me femna, e morë gjë me femna unë, unë jam këtu o shok, në Belgjik, s'di gjë unë. Po pse është gatëruar me ndonjëherën kjo Suada? A ko di unë, burë se bon kot si njisha jo, burë në TikTok aty varet, kush e ka... Ja ka bo... Mirë, shumë bëre, me ke është kapur. Po ty si të ka thonë ty, ty Gresa? Me femna është zi, me femna, më vjen informacioni, i. Ore, dhe Ty mu- si të ka edhe mu thonë ty dele- babale, a Jo, edhe ty mu si të ka delën thonë, a zare- ma me si të ka thonë, qa Ore, duhen lek ty në burg, se gjavari ka në burg jeti, qa do ti? Ore, Lek, mund e të kupton ka qa të shpyli? gjeneruaj apo vari karës, rri merre me Suadën apo po hiqja vari karën e por. O Claudio. Jam pidh motra më burra, kupton se si dhim se njerëzit në burg, kanë zemrën e keqe, si dhim se fëmia vet. O Monaco. Po e ky atë e ka ngritur o shok, ja e ka ngritur ky atë në O vlla, jo ka në sha TikTok, mua jo, ja. pa i bëj Ja, gjë fare. marr me burrën e kam shtëpi, ndihmuar ka edhe sha, po s'punë e kam nga me te, unë i kam televizor, vënë lek. Si ja vlen e femër vari karën e por. Unë i kam dhënë lek asaj të shokun, mbi 5 45.000 euro i kam marrë unë, e din krejt. Tham ka pas boll. Hajde, burr s'ka gjë për po, e po zoti mirë. Çaj të boj, a bëjmë ne lojë me dënim. Kush hup? Po hupa, unë do më gjuni giftë ju. Po hupet ju prapë të më gjuni giftën. Po një lloj fitu. Ta bëjmë kështu, prit, prit, ta bëjmë kështu o vlla. Dyshe, dyshe. Unë me ty, këta të dy. Çfarë thua, s'di ke fare. As kena marrë si gift sot, hajde. E ma, e, jam të shajt pak. Ik si u qiva motat juve se s'ka prek burr. E kam unë ma te markar, unë jam Belgjik. Monaco. Që kam budallojmë vdekshin robëre. Ja ka jetë moderatori vikin o vlla, pale kush e ka thonë. Di gjone vlla. Era po hiqja video në vari karën, po hiqja. Hiqa moderator video, hiqe vari kar. E mos Chris, film mo video, hiqe, ti pa na pun të E o fare, thitja e Hiqja kësaj për zotin, Chris, kjo thitja e kjo për Hiqja të gjuna vari karën. Hiqe vlla, Po o ju të moderator. membre, hiqeni, edhe Mos ju ka të membre, mos, hiqeni. O Krist, o Krist, o Krist. Edhe ju të membre, gjëlla, hiqeni isha, videon, po mos sa shumë, më flini na, Isha, hiqeni isha. videon. Isha. Isha sa gjinoko por sa femën. right? Okej, po sa është bo meme, bo thot. Isha o Krist, isha. Po tani e Po ka hiqeni, rrallë, o zemra atë. çuna, dhe ju të membre, hiqeni videon apo. Ja, mos e Isha ish. gjitha që na sa Ja, mos e ish. Mos e ish, s'ka gjuna. Se gjithë Shqipëria e keni shajt, e keni bo, femën pidh modë, femën rëpshime. S'ka gjuna tani, pse pju vjet gjuna? A e Ti ka babale. rrallë, ore, femra e ka Jo, jo, rrallë. o vlla. Po, femna E kanë di pse, rrallë. Ti se di gjuna ti babale. është na gjesh, na gjesh A nuk femër. ka thonë ky çfarë duhen lek atij se në burg është? A nuk ka Ore, gjuna për ty mu, të ka thonë o diçka? faje. Këtë e ka Prit një shara prit. ajo, kot. Mu më ka shar na ropte na familja na nas ka shar. Ah, Pa i Sa bëj është fare. ti o shoku në burg aty mre? Edhe të gjitha budalliqet. Ore, dakord, dakord, ore, po. Ai Po lezë ku si vjen asaj gjynah për ty, pse do të vijë ty gjynah për atë pidh motra, ajo s'ka s'ka gjynah për kalamajt e vet o shoku. Ore, po mirë, mirë, po pse do bëhemi ne si njerëz të tjerë, bëj çfarë doje. Pa qa gjynah, mor burr gjynah për atë amon, po se s'ka gjynah Nëse për ti atë. ti, sa se ne s'kemi punë me të bëj Po çfarë dush s'di gjonë plak kush e ka rraf mirë t'ja këtë bon. I lumshin durt, e meriton. E meriton, a kupton? Rri, rri, o ti moderator. Ika, ju rritë zoti, pa hajtë bëni në i lojë ju, se unë e kam... A do bëjmë lojë, hajde, kupton. A, a bëjmë i tek lojë, hajtë vari lesh, a bëjmë tek lojë. Fitoj kush fitoi më i miri. Do fitoj unë. Pas ka hyrë po soata që nga në live, pas ka si gjo. Bre, po sigur të ketë skenuar, ajo ka rraur veten e saj për Po, të mër rritur burr, fama. pa e ka skinu ajo, mër burr. Hapi herë ti shifin në një unë, se s'kam telefon tjetër. Shifi qiko ti profesor, se ti je teknik për këtë gjona. Direkt profesor, Allahu Ekber me të parë një herë. Prit ven sizet, prit ven sizet. Po dalë ta shikojmë se ore. Dalë ta shikojmë valla tani ku është në E ka TikTok bo është. për famë, e ka bo për famë 100%. Në Instagram e ka, në Instagram Xhemaluka, në Instagram. Jo, jo, shif Bëj krasniqin në motë për kokë të plakës. E ka ndjetur kështu në TikTok apo vetëm në Instagram është? O Albania. Në Instagram e ka Xhemaluka. Jo, po s'kam Instagram te ky telefoni tjetër, në TikTok. Ta të shof. Ka hyrë live, shifi ke suazë, ka hyrë live. Ja mos e ka bo, ko, e qa, ka bo një skinima, ja, kupton. Kot ma ka ngecë mu. Qa pjell motra është. Okej, doktor, po shoh ty. Ku je ti, pa- ti Fabi, në Shqipëni? Po, Ti s'merresh vesh as vetë se di ka je një herë. e Dhe ndoshta nga ndoshta. live ajo, Allah, asi gjo s'ka thuj. Po çuna Nesër- mos ashtu ja, mos le, nesër mos lëvizi. u shani do vëllai. Ti vje, Ore, Allah. mos e mos e ka bërë Mos nesër gati. do vija te ku jetë. Hajde pas të takon ato. E, shive se ka hym live suada. Pes ke pas kam live, shive ka bo për audiencë. Tre burra, thot, po, po, qa burra që ato dukshin si ishin femna. E po i bie Po, që na ka ka bërë për qenë ajo audiencë femna. pastaj shoh. Ka Jo, qenë ato e video femna ishin si femra burr. me fut kota. Ha? Ato në video ishin femra se fut kota. Po femna më vëlla, po ka qenë një femën nga ato ka qenë si burr. E është a kupton, gudit se direkt. Po dukte. E more vesh ti profesor se ku janë vipat edhe se po bëjmë abet vipash i parti. Ha. Gjë parë po bëjmë abet vipash me Gresën. E pash, e pash, o Krist, e pash. Hapi herë, hapi. Hapi se ka hym live, rëb, hapi se ju e shifni, ma mirë. U Albania gangster. Po ti gjejmë këtë video në. Ti gjejmë këtë video. Xhemali ka bërë se tha vetë. Po po ta ka bërë ky pse s'thot ky që kam bërë unë. Ky thotë se kam bërë unë. Unë e kam, më plas leshi mu, mu mërë ma dhe. Unë kam punë tjera me tjerë njerëz të burë. Po hape më njënin. Ja se po e U shoh. big man. E ju besonja që thot Suada, se e keni besu deta një vetëm kollodogu ju ka fut, ju mashtru. Fam pas ka mund 10 ken live, re. Kush e ka hedhur na jure, çuna, se na hoqë të trojnë. O vlla, hyke Suada, po shkuje Suada mundqa. Tua da është live. Po, Ja, urdhë. Live si kokre mollës. hape? Se po më tall karë me fëmin tim. Si mos shaj unë ty më A, s'ka legen gjo. mashkull, o legen. Mos ki problem se do ta hash kokën tate. Nuk ka gale, do ta hash kokën tate, mos e vrit menje për të që më ke bo mu. Për të që më ke bo Ega. mu. Do ta hash kokën tate, mos e vrit menjën. Ja ka me mu kjo, vlla, pse më shan? Se do ta gjesh më në një vend, mos e vrit menjën. Më erdhën mu 3-4 burra me një gocë, më duket, nuk e di se thash ishin me kapuça. Duke më hem, mu duke më rraf mu, unë 150 kg njeri, 150. 50 kg femër, duke lavdru vetën që më rrafën. Ja ka me Kjo mu kjo, është vlla. burrnia shqiptare. Ferma, jo, jo, një ishe femër, tjerat ishin burra. Tjerat ishin burra. Po. Po në fe, aty duken, duken Burra, femra një në ishe video. femër. Një ishe femër. Ai, Tjerat ishin burra, me marrë mu tre burra, duke shty dhe ishe shoqërume me gru, me gru 50 vjeçe, hodhën atë për tokë, duke u lavdru, duke hënë tokë një gru 60 vjeçe, sa rren, si sa rren. Duket që edhe rren. mu femër, duke u lavdru. Ka zonë haku babales. Turpi botës, turpi botës. Unë nuk kam fjalë, nuk di çfarë them. Nuk di çfarë them. E ka dhënë haku babales dhe Shajta fare, se ka qa bo vetën me piti. shajt, se po më preke fëmin normal që do të shaj, po më preke fëmin tim. Po për ty thot kjo, Po ty më të ka preke sharë. fëmin Po tim di normal gjallë që qa do ka të kjo shaj. se kë, kë ka në fëmijë Po ka bo trimerin me vetëm, femër. ku i hakaj për fëmijë Ka saj. bo trimëri me femër, Zagari. Ka bo trimëri me një Vetëm femër. vetëm live kjo, o shoku, rrini, rrini ju me ka 200 veta. Goca, një ishe gocë, me sa ngjova zonin, me sa ngjova zonin, se unë nuk parë gjo. Tjerët ishin burra, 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 Sa rre me rëp shpije. burra. Vetëm i veta rëp shpije, e ka po, e ka i stenu. Fare turp të zi. E, Po e çfarë ka të i turp Tre më katër persona, Ti nuk e më ndani tre dorën. katër Çfarë të turp persona u më? lavdrun. E ka i skenu, e Më ka i mrafën skenu. mu se mut. Unë kam unë me këtë vëllai. Zore madh më mraf mu. Çfarë turp më thotë më 200 kile Të rrok. vi ty që komenton këtu. Zore madh, madh më mraf mu. Zore E madh. pas ka më bo mraf mu. botox, Zore ka është bo më mraf botox. mua. kjo. Ka bo botox. Zore madh. I lum bytha. Ka bo botox, Ka kjo. Kush e ka frikën? Lum bytha, bra. Po fantazma, po s'kam ç'a bëj o borson, si du komentet e këqija për asnjë person. Është çare të ballit. Ja, ma qa, qapa ka bo kështu me Të botox. madhe, thuj më fal, po pse ç'a do bëhet ti me ta tre veta me traf, me gjujt. Me ta Oh. nga mrapa. O shoku babale. Rre, rre, Ma kanë rre. nga mrapa. Ore, jeni mirë apo jo? Ç'mu kam unë me të, o Ishe, shok. ishe, ishe ma të Ma rrok. proni kari me dollarin, çuna. Ç'mu kam E, unë me shife të? videon tani, o profesor, shife videon si duket. Hyn Instagram, Xhemal Luka. E, o, o babale, thot e shokut ma ka bo zoti më rris me dy pilla, thot më jepë një mu. Ore kines. O kinez, jena shok, jena miq. O bje pillin ose bon armiq. Që ziri ba Fabio, është fik fare. Çoj pidhin çunit ore kines. Ja se shef tani ky, është shef tani profesori. Të Po du se do fort, po të du shkarkoj fort të Instagramin kinezi. edhe ta shikojmë. Kinezi po shkruan WhatsApp du fortët. Ah, O, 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 fajre, me ta e duke tu nejnë kot bëhesh me me, jo të jo të folish. ja, Ore marr loko, për çka. ore çuna, jeni mirë apo jo? Mos komentoni më këtu më turp të viçe ke bë gocës, e, budallën e mutit. Ç'mu kam unë me të ore? Ti të ngeci babale. I kanë një rat. O kinez, më ngel hatri po se erdhe. 15.000 vetëm live ajo o shoku. E ka skinu. A e ka bërë me kështu thoje? E ka vo vetë burë se me mor famë o vlla. Ku ha pidhja sot e ka hëngër mut në Dubai. Si kanë bërë mund të Po, ka thonë vetë vlla, kam hëngër mut. Për 3000 dollar. Po po, 30.000 e kishe marrë njojnë. 20 apo 30.000? Se di robt. 20.000 shqiptarë janë shumë o plak, na po ishim me një. A, a gjetë ato do ti? Apo Ja se tani po hap një kështu edhe ta S'pas Instagram ti, e? Ja. Vojnë gjush. Interesant. Erdhën, e erdhën këto plakat, i ka ca plaka sa ndjek. sa Normale e pas Pablo. Pas kanë hap adresa, blok. Po 5 shtatat, jo unë vlla, s'kam rraf gjë unë. Unë Kush se e ka se rraf, jam Po se E ti ka rraf profesori. Njoni, njoni nga ne do ta haje këtu. Zibali të ka qift. O vlla, e di s'ma bebe, ikti e fare në puntatën e lërhat me, me rupal. Po vlla, atë në video thotë, më thotë më falo Xhemal. Sa Xhemala ka? Po di më vlla, mos është një Xhemal tjetër, por sa Ore, është një kinez. që ka emrin Xhemal. Në TikTok. Tani tani si e si e ke atë Xhemal Luka bashk. Jo, Xhemal Luka bë? O vlla, unë kam emrin Fire, o vlla. Emrin Qa punë kam unë o zemra vlla. do të thos. Po ku di unë do. Bëj. Okej, Ka problem 5 shtatat rrit. Ka hyrë thot, në një live thot ju shtu fama dhot ke. Hajde shoku Hiqe rrinë. syzet, o profesor, hiqe syzet po thot një patriot, na- jo, patrioti nas ka pari, thot, se jena kinga ne thot, nuk kena nevojë për syze. Okej. Xhemal Luka bashkë, e? Okej, okej, O okej, ti, nesër o bëjmë ti bona, Artian, ta qimat fortin fjes, si ki dalë si pidh rëpsh në foto. Jo me Motër ta shkallë. 48.7 k. Pa. Pas kenë bërë 1000 followers sa ma shumë. thot. Romeo, respekte për ty. Po të bëjmë atë dërën më hakari, mu se rrejnë një ditë më hakari. Njëshi. Policiani, polician, polician. Në zotin. Nuk je tu kuptu, o vlla, je tu kantru person. S'kam rraf njeri unë, o zemra vllejt. Je tu kuptu gja më duket. Ah, femna qengën, pas ka rrejt. Fal, fal motra, thot. Po të nxjerrin live, tra- do të bllokojnë live në profesor. Se? Bllokojnë Ja, live. mos nxjerr, mos nxjerr. Ja se nuk do më nxjerr shumë. Ajo po Ja, thotë se më falë qik Xhemal. zori. Ha? Më falë Xhemal do të. Xhemal vetëm ti je. Ko gjitha, jo më vlla se Xhemala ka. Unë e kam emrin Fire o vlla në TikTok. Si Xhemal, si do jape famën një Xhemalit tjetër, do të më jape mua, jam Fire. 14 ke ajo, o shoku, hajde rrini, rrini mi ka 200 veta ju. Ika, unë ju rritë zoti, njëri nga ju e ka hongër, njëri nga ne. Hajde, hajde, qa, qa. Hajde se për shaka, hajde shnetin, ika. Hajde, qa, qa. Pa bodi, bodi fare, dhe hamë ne. I bën ti demo dhe hamë ne. Aha. Se marr vesh çfarë po bëhet për për këtë TikTokun e valla. Ore, ajo edhe mu më ka shajtë, më ka bo, qas më ka bo, dhe me nërë familje, për zotin e madh, nuk e se s'kisha mundësi, pa e femra të rritë mere me, suadën në nëbërë. Ore mos e ka për Xhemal mziun ajo. Po për këtë e ka, pse për këtë ka tjetër ky është Xhemali, bre. Më rob shtëpi e kam një shok që është rrotkari, me vërtet rrotkari. Edhe ka atje në lagje, më tha njoh vllajin, tha, më ta kap të rrath, thash, po ikë thash mu ka vëllai vetë, thash, është, po ik Po ka vllai se ç'a bën suada, ç'a Lert shaj, thash, vari kartat, pun ka ajo, kupton.